shkarët në liria si e kanë sot. Me cutë i livrën e parë, krasane ushtia. Maratat. Shku pas rret më shkur në ben linje deri vitin 93. Fëmijët e mi kanë dhomat e tyne janë të mushën e me plëte për plëte me flamoj. Restoran, neve kemi qënë parë që jemi hapër në... Sedan Restoran. Sedan Restoran. Që kanë kontribuar për Kosovën, për luzën e Kosovës? Pavarësisht, a feja, s'ka lidhje feja, hobi është nëmër një. Fëbi, ti edukojnë. Unë së është dashtë dikush që të qenë një restorant, me njerë shqiptarët janë afrua dhe i kanë ofru një rjutë parë. Një t'in vend, qysh kisha po onër une, një t'in vend në kara më liftë. Kur fillova të hapë dyqanin, e fillova të bëj pizza, e prishtja brumin, erdi njerë i ta, you got the dotha like you got the time. Me kontribu, për atë dhejmë. Batalioni Atlantikit, ku e kanë i kalë nejua, për me veshë uniformë, më shku më liftu në Kosovë, që akun e plëtsumë, për nësi jam e mojë e stinës. Në mes të rrugës e në lojë kërën aty, dhe zë brez për kërën from New York, I'm stepping over you. Bozhigrad, sot e ka emrin Miraz. Kam jetuar si thash jetim, jam rritur panen, më ka rritur baba me duke bërë samar, ka qenë samargji në fshat, na ka rritur me fukaradhekun më të madh. Edhe u rritëm në një sistem komunist. U rritëm, diturinë e kishim, po s'na hipte njëri të drejta që të shkoshim përpara, të avancoshim. Gjithmonë kemi qenë në thundrën e sistemit komunist. So, u rita edhe u grajova në atë sistem. Në moshën, 16 vjeç kam filluar të punoj. Edhe i thash babës tim, unë do shkoj të punoj. I thosha babës gjithmonë, do shkoj me lopë. I thashte mua, jo, me lopë s'mund shkoj, se unë s'kam qenë lopëqarë. So, lopëqarë duhet t'jesh për familje që ka shkuar qoban, me vese kemë bërë atë punë. Unë fillova të punoj ika nga fshati, në atë kohë kërkoshim punëtorë në Memalije, që kam filluar punën e parë me 67-ën, 67-ën, 68-ën, ka vajtën në Memalije si punëtorë, krau, e punoj një ndërtim në construction. Punoj një bëjnja lagjë, bëjnja hapë një agropat, ke fabrika në Memalije, Memalije të Tepelinës, në quan edhe ishim 15 veta nga fshati jonë, edhe pasaj mirëshim punëtorëve gjetëki, edhe ati punoshim me ingjinera kinezë. Ishin 4, 6 kinesi, ishin nga Kina. Punoshim si punëtor. Familjen tonë, vlazër motë? Në familjen time, neve ishim 4 vlezër edhe një motër. Kur më vdikë nëna mua më 67, amin më 57 më vdikë nëna, unë isha 6 vjeqë. So, motëra ime ishte 4 vjeqë. Një vlatë vocke ishte 6 mujshë, kur vdikë nëna. E vlajmi madhë ishte në atë kohë ishte 12-13 vjetë. Ajo ishte mi mavi, në 57-ën. Edhe ishte tjetëri ishte 9, më 2 vjetë ishim 9, 7, 6, 4, kështu ishim në vejgjër. So, ishim, gjithë familja ishim 4 dhe motra 5. Atë vlanë e vogle quam në korshë në shpinë e fëmijës, edhe aty në lajmëroj, si të thoshte babaj, që unë s'maj mend, lajmëroj ajo shpinë e foshnjorja e fëmijëve, se a ju vdikë. Shkova në shkollë djerë më 7 klasë. Atëherë ishte 7 klasë ishte e fundit. Se më barua 7 klasë, deshat shkojmë në altë, po sistemi komunist i zgjithte njëzit, nuk u jipte çdo njerin, kush deshte të vejnë shkollë. Ta se mire sa i menqmi ishte a ju s'ta jipte të qonë, dhe se për samë rizën në futën në atë kategoritë atilë politike, mbasi 62-shit që u bëhe dhe vrasja e vlajtim në kufi, u bëja jeta me e vështirë. Baban e mbajtën një avë në burkë, vlajnë e vranë, e hoqën rëshqanës në përshatë, s'na i lanë as të avarosëm ne,
e morën vetë, e hodhën një kanal, se quen varezat, ku janë varezat e gjithë fshatarve. Edhe mori pas e jeta vështirësi më e madhe. Si për ne, për shkollat, si për... Kisha dy vlezër në Crik, në Elbasan. A i madhi ishte vllape babe, kishte tjetër nenë. Po nena e tje, nena ime ishte qupatesësh. Ishim për një familje, si vdiq, gruaja e pare babajt, edhe motra i tha motës jepja qupën, ta mbajmë dhendër si e kemi, të rritë fëmijë, se laj një djalë, në këtë vllajnë e matë, në Crik, në Elbasan ishte ai. A ju e mori e vllajnë tjetër, që ishte përbi mua, që unë jam i vogli nga vlezëri, e mori edhe ata e rriti aju, se e ndimoj baban, se ishte aju ishte nga ti 20 vjeç, kur vdiq nëna ime, ishte mi madhi, ishte me nënën tjetër. So, mori më tërshën e, pëm 62-shin, e pastaj më... Nuk na futin në asë një farë pune komunizmi, familje deklasuar, familje kundra sistemit që ishte në fuqi. So, gjithmonë ne ishim me qekiq koks. Shërbim në ushtarak, unë nuk më thrisni në ushtar, vajta vete kërkova. I thasha do më mirëni për ushtar, se vajta 21 vjeq. Se uje do më mirëni, ndi të përse të më shkoj unë, të shkoj të ashi me shok të mi. E vajta vetë në degë në brendshme në Korçë, në degë në ushtarake, edhe i thashë shukëshu, edhe më morën. Më morën, po më qua në Sarandë, në repartë ushtarak, gjenjo i thoshin, vetëm për punë, jo të mëso një pushkinë ose ades, ne s'kishim pushkinë, vetëm vare, kazmë, lopatë, ja apshim gropa, mbilshim portokale në Ksamilë. Kam qenë ushtarë në Ksamilë të Sarandës, 2 vjetë. So, një vjetë e gjysë më gati më mbajtë në tje mua, nuk më la në pushki të mësojmë atë shumë. 70, 71-shin doli ajo debate që kritikoshin një tjetrin, nëzinin vetë vetën e kritikonin, nëzinin një autokritiki përshin vetës, edhe pas ta kritikoshin komandantin. U bëj një mledhje më 71-shin ishte, edhe doli më atje edhe thanë ata të mdhejnë të ishin gjithë të luftës ata, komisari, komandanti, shefi shtabit, batalonit, që ishim 400 ushtarë. Ishim big batalon në atje, ama ishim vetë brigat pune, që mbishim Olinj, Portokalla, në Ksamil. U bëm ledhja edhe thanë, do bëm autokritik vetë vetës, edhe të kritikojmë komandantin që ose ka të meta, komandantin Togës, komandantin batalonit, edhe unë ngrita i pari, pa shënuar azje vetëm nga truri im. Thashun me lejë, ja, thashun, unë jam filani, i biri filanit, vi nga filamshatë, Mirasi, edhe jam ushtari ushtrisë popullore, edhe do të bëj pyetje juve si komandant. Jam i ushtari ushtrisë popullore, a jam i dënuar, jam i deklasuar. Se këtu neve në ushtri, po e shofën, thash, po bëjmë një vjetë, nuk u kemi marrë asin ditë pushim, vetëm punë, 6 ditë punë, një ditë që kishim pushim, do lashim tesha, do bashim larjen e trupit si njëri i gjallë. So, tha, no, tha, ju ngrita i komisari Asko Kasi, e kishte emrin, a i kishte qenë brigat e parë, me Mecion. Tha, mua, tha, je ushtari ushtrisë popullore. Po, ti jemi ushtari ushtrisë popullore, dhe është, të respektohem si ushtari ushtrisë popullore, të respektohet kjo ylli që kam në balë, kjo uniforma që më ka dhenë. Edhe unë, thash, vetëm një gjithë duhet tja u thejmë, thash, juve, më zotnim, se unë jam i biri filanit, po se di se baba im ka qenë balist, o ka qenë, unë se njofthash që kush është balist, unë njofthash vetëm Enver Hoxhën, si sekretari pari partijë, si presidenti i shqiptarëve, thash, unë njofth vetëm Enver Hoxhën, unë s'njofth asa me zogë, as balë, as në bërë, unë thash njofth vetëm këta. Edhe më pa mua tha, sa shkollë këti më tha mua, thash, unë kam 7 klasë shkollë. I jam rritur, thash, në këtë sistem, e njofth këtë sistem, po si e beni juve këtu, thash, më thotë mua, thash, komandanti i Togës, që hapëm gropa për ullin, e tha, do të hapi 7 gropa. Kush është e birë nene dhe shtar, të hapi 7 gropa, një me një. Ti eshë vetëm buldozirë, ti eshë edhe si bëndot, 7 gropa me kranë, nuk bëhen, thash. E më thotë, thash, komandanti, ja gropën, ja kokën, balist, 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 qërë balist, që është e balist, thash, nëse njofë balistin, kush është e balist. Edhe, ata më vetë në kështu të tërat, të katra, të shefi shtabit, e vetëm po shifshin një tjetrin. Më tha mua, ke më të folësh? No, thash, unë kam shumë të folë, po të tire edhe këta shokët të folë, thash, se unë mund të folë, vetëm unë, thash. Unë folë a këto që mendoj, ma ato më kryesore, thash. Duhet ta di, thash, jam ushtar, apo jam
i Burgosur. Edhe, thank you, faleminderit tash, ula, mbaroj puna ime, dolën të tjetë, folën, sa dolën për jashtë, më thiri ajo shefi operativ i sigurimit. Tha mua ti, sa shkolle, dizën, dhe ku je, ku ke qenë, ku ke shkuar, e një filani më tha për një dy shokë, nga fshati im, që ishin të ratisur, i njef këta, po thash i njof, ku janë ata e din, tha, ku e di unë, thash se ku janë, unë e di thash që janë ratisur, po se ku janë, nuk e di, thash. Do ta marrësh vesh, tha, dhe. Zvajti në kretë javës, mua më trasteruan, pe ati më qënë Gjirokastrë, në Qajup në Gjirokastrës, ati kam punuar këmbysin patate. So, ushtrinë e mbarova pa lejë si ushtarë të vinjen pushim, harova shpinga e kam, 2 vjetë, u lirova më 71-shin, në fund të 71-shin, në novembër, atër në liroshin në fshatë. Zdesha të rinë fshatë, baba im thoshte, rinë fshatë, rinë fshatë, se ja u bërë 21 vjetë, 22 vjetë, martohesh këtë të rinë, no, zdua të rinë fshatë. Kërkova lejë të shkojnë në punë të shtetit, ku kishte nevoj, shteti, edhe kishte nevoj për në Firzë, në Tropovi, beshe hidrocentrali i Firzës, kërkoshin punëtore, i thash ati kryetarit të kooperatives, thashën, më jep një lejë, shko edhe unë të punoj. Kur u bëhe mira, më dha lejnë, i shko, tha. Mora pak pare për babajt, babajt më tha, më rrugë, më barë, djallë, dhe, po së më pëlqenë kjo, thashë, do për shkoj të punoj, për shtetin, thashë, punoj, këtu për shtetin, ati për shtetin. Së shkova atje, në Firzë, fillova të punoj atje, ndenja nga ti 71-shin, gjem 73-shin, në Firzë. Pe Firëzë pasa i ka erda në fshatë, prapë së të qëtë punën në kooperativë, në fshatë, kooperativa ishte. Shkova në Minirë, në mborje Drenovë, më 73-shin, 74-shin, kam filluar punë në Minirë. Në Drenovë? Në Drenovë. Mborje Drenovë ishte Minirë, aje që mërgurit në Minirë, fillova të punoj atje, punoj një si punëtorës. Pe atje, doli fati të martohem, se ishte koha me 23-4 vjetë. Martohem gjitha gruan ka Erseka, me shoqni, gjëgjaja saj punon të në Minirë, u njëftova, edhe aju u bëtë sebeb, tha kam besën ti me qupë në vlajt, edhe thasht të rinë Minirë, e të marë banesë në Minirë. Se i ipshin punëtorëve të Minirës, i ipshin banesa në Drenovë, ishte qyteti minatorëve. Jo mua s'mi epshin. Mua më thashin, mere gruan, shkom fshatë. Pe aty pasaj me Drenovë, 77, 78, u apë Minira në Lozhanë, më qonë atje si minatorë në Lozhanë. Filova atje të punoj, atje më vonë në gazetë si punëtori mirë, në gazetën për para të Korçës, se isha punëtori daluar, më qonë gazetë, edhe ju që më vuri në gazetë, e këshin qërtuar, pasaj më treguon, më ishtë në cekeve dhe në gazetë, atë aju babanët të internuar, që më 76 ma internuar babanët. Kur u ashtu Bekir Baluku, e nëzorën babanë tim para fshatit, ishte pensionist, i thanë ti këthën kështu, këthën kështu, s'ka makarona në dyqante, s'ka vaj u liris në dyqante, s'ka vaj, s'ka që i knaqër me këtë sistem. A i thanë, unë dëgjoni në popull, thanë, unë jam i knaqër, që unë i kam rritur të fëmi, thanë, si zojtë e flesës, i kam rritur vetë, po të që juve, thanë, mund të thoni, qdo i gjerë. Unë grit një grua atje, thanë, ky është buri likë, thanë, se më ka qashur, thanë, më ka marrë shumë pare për një palë Nolane, se baba im bënte Nolane për gratë, bënte krerë, të kryfeshin, punon të punë druri, e ishte zanaci, ishte në Munji, për punë druri, samarë, parmenda që lëroshin, qerete, që ishin... Se që i babaj? Babaj e kishtë e imen Muharrem Lula, Muharrem, a ishte, ja. Edhe, e morën e internuar, o thamë, internuar, internuar, i thamë vlajtim, ishte me gjithë gruan, me gjithë fmi, dy fmi, a ju. I thanë ti do shkosh me babë, do shkosh me babë, dhe se leve ta ishtë, a ishtë në vërte mija, unë e kam babë. Ta që juve dhe mund të diskreditoni, si të doni mund të thoni, a ishtë baba im, a im ka rritër dhe unë do shkoj. Një të njim, mori fëmijit, a ju redi kamionit në Saba, i ngarkuan teshat, i quan një fshat në Balabanov. Tje kanë të ju internuar, kur i ka unë ishte një të njërdim. Punoja në Minirë, e mbaja grua në fshat aty, ishte afer, me gjithë djalin, shkuam me një dit Minator, isha pushim, se me tre turne. Unë isha turni tretë, adhe ishte turni tretë, ishte një nga mborja një, edhe ju ishte punëtor në Minirë. E tha e zdalën, tha në malë, ca ju fshati aty një feshi nëmër një për ara, kishte shumë ara. Ara edhe qërshia, kaqka e qërshia, si i thonjive nga Kosova. E dollëm të mledhëm ara në përfletë, s'kishte as fletë, ishte novembar, kështë në rrënë, gjenje ara në për
Dolim për mbilë si marë, a erdhe i rojtari i fshatit, edhe mu drejtua mua, se më njifte kush jam. Më tha mua ecë me mua, tha që ke erdhe vjedhësh. Dhe shumë, qarë po vjedhë, bërë, s'ka i gjetë, i shefti fletë ka, s'ka zi qarë të vjedhë, s'po vjedhëm. Pas e që më drejtojsh vetë mua, ti dhe, si drejtojsh e këti shoku tim. Qarë ke me mua? Jo, tha, ti të vista në, ati, unë zvjedhësh. Jo, vjen, jo, zvjen, zutë, a unë e shtyva. A i ku pa i lajmë rejt, i erdhë mua, më thirën, degë në brejshme në korsh, më futin 6 muaj në burg. Ke vajtu të vjedhësh. Edhe i ke sharë punëtorin e pushtetit, që ishte roqtari i fshatit. E ke goditur, musa se godita, a i më thamu të vishë në pushtet. Ti i thashtë dimi njëfë kush jam, ti shkoj lajmë rejt, e le në fresën mua ata, le marën masa. So, më morën më dënuën që dola në gjyqë, më dhanë 6 muaj, heqë lirije, për goditjen e njëriut të pushtetit. Ajo prekuroria e rrethit Korçës ishte e shoqja e Enver Halidit. Enver Halidi ishte sekretari pari i Korçës, ajo ishte prekurore e rrethit. Edhe kur mbarova gjyqin unë, shkova në burg, vajta vetë. E mora dënim i lirë, no i arrestuar, vajta vetë në Degë Vesh, edhe shumë herë dhe bëjt dënimin, 6 muaj, dhe bëjt në burg. Edhe vete unë, pare se të shkoj në burg, vajta ke kjo prekuroria, ta është të kërkoj drejtësi. Përse po dënohem, duhet ta di. Edhe aja më tha mua të gjokë të tha. Unë jam prekurore, edhe s'duhet të ta thejmë, po ta thejmë, si i thonë nësaj, between me and you. Në bes. E, në bes. S'duhet më marsh në gojë, ta, po ti tha nuk të dënohem, ta, fshati ku je atjeta në Lëzhan. Ti po dënohem, ta, fshati jotë. Njëzit që të njohën ata, po të dënojë ty, tha se baban e këti internuar. Prandaj tha ti të shkosh edhe ke Enver Hoxha, tha të kërkosh drejtësi, ty s'ti jepe drejtësi, tha. So, shko bej 6 muaj, tha, mbyllë dhe gojëm, e rritha. So, vajta në burku, në e bëra 6 muaj ishin. Para se të shkoj në, kur isha në Bujruc, erdhi ajo, edhe kur më pa mua ati, edhe i tha aturit të degës brendshme, dhe atëse e mbani këtë njeri unë këtu, tha, kuj ka qenë me gjyqë të lirë, këte duhet të qoni direkt në kamp, të punoj, tha, jo të mbani këtu në Bujruc. So ajo bëri mirë që më gjeti ati edhe më zorën, të nesme në 10 ditë në Bujruc, 10 ditë pa dalë për jashtë a iqë. Kur dollat në këtë 10 ditëve kam parë djedhin, më dukë se djedhin i verdhë, se s'kisha parë dritë, gjithë Bujruca e erdhë. Bujruca ishte e vështirë, në Korçë ishte burku mi e vështirë, ishte shumë i vështirë. So më zorën që në Pogradec, Pogradec bëra 6 muaj burkë në punë, punojnja si ndërtus. Ja. Punojnja në ndërtim, si murator, në Pogradec. Punëtori mirë, punëtori sjellshëm, e më liruan një 3 javë për para. Më liruan për burgosi, s'kisha në një gjëtë keqe, vetëm kisha, si i thonë asaj, pe zemrës, sistemin komunist e hedhja e kisha i natë, se nuk u kishte drejtësi. Njeri u punon për ndërë edhe për respekt, po të ketë drejtësi. Qofse unë e meritoj të shkojnë burg, ta kapi burgun, shkojnë burg, po se meritojnë burg, s'kam bërë një gjë për në burg, përse? Ase këtë dita, ase, vetë më përfollë. Ti më njekë më kushë, më shkoj atje dhe. Anyway, e bëra burgun, dola nga burgu, jeta ime ishte e vështirë më keqë. Si dola nga burgu, gruan së Malinit bashkohem, nërsek, me zi u bashkohem me gruan, edhe ajo ishte, si thonë nësaj, ndarja ime bituin në mes tim edhe të gruas, ne undam vetëm nga sistemi komunist, nuk undam se nuk duesh, ne i umorëm me dashni, u njoftuam, pastaj u dashuruam, a që sa nuk kishim, edhe i thakshu, ta unë ta burë, këtë burë dhe marë, tjetër burë s'ma, po jo, po baban t'internuar, i ati asaj zdeshte, familja, unë ta iku edhe nuk folëm me prindrit gati 2-3 muaj, më të fund nga pranuan, pasaj shkuam, edhe rinja e qojë në shpi, në fshat, në gruan e punojë në minirë. Pasaj më të fund e mora, shkova ke fshatja saj, ndenja aty një 2-3 muaj, edhe më të fund i thashtë në digjok të. E mira jonë të ashtë të ikim për këtu. Jo, tha u zvi. O, ti zvi, thashtë më, në shikoj punë, do ikim. Sa ika për atje, unë dava me atë, e lashtë, zvi, thashtë, shkon, me zorë nuk shkon. Shkova në Korçë, në degë, në zyrë në punës në Korçë, edhe kërkoshin punëtorë për në Vërdovë, në Pogradec, një minjere re u hapë atje.
Edhe i thash unë të androj punën, minjerë, të shkojnë minjerë në re. I thash e tyre, ata s'ma i pjën letra. Ata zyre punës në korës, më tha më ti të shkojsh në pshatë. Kur para meje u futën një dvidjem të rinjë, nga Maliki ishin. Ata u futën kërkuan lejë, Allah atyre për në përdojë. Atyre Allah i thash unë letë, të shkoj edhe unë emrin, e shkojta vetë emrin. Shkoj e shkojta vetë emrin, vajtëm me listën të atyre, në futë në punë, atë futa në punë, së vajti dhe një muaj, më kërkonin dega e brendshme në Ersek, më thëriste. So, vajta në degën e brendshme në Ersek, i thashtë në pëse më thret, nuk e është ajo e tu si që të të thret. Nuk është këtu. Ti kështë e qenë atjeve të më kështë futën burkë. Se e takova pasaj si shkova nga Amerika më në të njështë në Ruap Ruga, shkova në Shqipëri e kam takuar në Elbasan në turizm, atë e tu si. Dukë theme me vona tjerë. Pastaj, kur vendose që të ikësh nga Shqipëria? Pastaj, si vajtar po gradis në punë, e parë se letra do të dirëshin njërë në fund të vjetit, beshe bilanci, sa punëtor vini nga Korsha, sa punëtor vini, kur ditë e imë, imë si ishte iqë aty, kërkundi. Sa e parë se nuk shkonte e rendi, edhe është më mirë, rrugë tjetër s'ka. Jeta veç po vështirësoj edhe më shumë? Vështirësoj më keqë. Vinja ke babaj, babaj më thoshte qante, burë plakë, 70 vjeqë, por djallë të verja veshin se nuk është mirë, dhe zdua, dhe që të bëhesh figurës ja i tjetëri, të vrasën, të poverja veshin, mos në përshdojnë punë të ikesh ta. Vlajnë e vranë me 62-shin, ja, ka qenë 62-shin, në gusht 62-shit, së kur deshte të ikte, a ishte 17 vjeqë, si kështë mbushur 18. U përzjeme një shok tjetër, a ishte tjetëri ishte pak mi madhë. Të dy ata, kufirin e kishim afrën, shkuan nga kufirin natën, gjënë së kur deshin të ikin, e ndoshta deshin të ikin. Ata i kuptuan patrulla ushtarake, edhe e vrau vlajnë tim, kurse i tjetëri ikua, i shptoj, e erdhin fshatë. Si erdhin fshatë, e vajnë e zunë të nesmen atë. Se shkoj qeni kufirit, se kishin qenë ushtarë dhe kufirit. Qeni kufirit, shkoj me tërë njëzit ativa e ativa e liftë. Sistemi komunist e bënd të njeriun, që njeriun jo të vinte, të ashtynte, të afshtynte, të arrifte, të godiste kufomen. Se nuk në lanë ne asë kufomen të amarëm të qojmë në Varezat, ku e morëm vetë ata në i qere me qej që e ishin karocën, e quan në i kodrë nalti të shimë në ati, në fshatë aty e kishin hedhur, të shimë në të njëshin kur u hapë sistemi që u prish, a ju që e kishte varosër e dinte e i thot vlajtim. E sa ti shikojmë kockat e vlajtën të koj kam venu, më thamë në di. Në basë, so, në dhe të njëshin u hapë rruga, a ju vra me 62-shin, pas 30 vjetëve, ja gjeti sneakers, patikat ja gjeti të paprishme akoma, i mori kockat, kafkin, gjitha ato, edhe i qoj në i varë i kapën me varën e babajt të dy, kockat edhe të tia, dhe të babajt në i varë. Vendosa të ikë në më 80-ën, më datën 4 maj, mora çantën, një dy tesha që kisha, pe në Vërdovë në Pogradec, shkova në Korqë, aty mora një bukë me vete, mora pak djaltën, dyqanë të kemë bukë me vete, të është edhe unë isa të shkojnë në Ersekë, që nga fshatin për Afrikë shkojnë, e kufiri ishte me tela. Këte e thash kisha më mundësi t'ik, edhe rrugën e kisha mësuar, që mali, po t'a kalojnë e malin, që folë me një gjajnë e gruës, i thash, kështu kështu, thash, si është po ata, po kalojnë majnë aty dhe dore t'a posht t'a ike në Greqi. So, gjera ty tha është këte, që rjetu i te është kufiri është Joni, ande dhe është në Greku. So, e dinja, diku ku të kaloj. Mali lartër ishte, mali me dëborë, but, hej, e keqja nuk ishte më rëgzidhet për mua vetë se t'ik, pe ati sistemi të shpëtoj. So, e mora qantën, qizmët e reja si i kisha, për pjetë malit, kam kaluar gati 14 orë, 5-9, 12 satë. 5-9, si u erë, gjemë, më 10-11 sabaut isha në fshatin grek. So, kam ecur të ratë kohë edhe ula pushova gjerë sa u zbartë dita, si zbrita malin e Gramozit, pushova atje, prita sa u hapë ditë, se zdi nga tikë, se kishte andej. Nga ana jo nuk ishte mali, ishte i gjveshur, s'kishte vetë më shumë shkure dhe vogla kishte, po nga ana e Greqisa andej ishte lis, a, breth, ishte pylli pa qarë. So, dole aty në fshatë, kur zbrita në majtë, pe mali që zbrita aty një kodrë këshu edhe e shikoj fshatin. Si quaj fshatin në Greqi? Pilkat. Pilkat? Pilkat i Greqis. Edhe ishte fshat me Shqiptarë, gjithë folë që i Shqipë, po ishte i Grekut. So atje doli aji rojtari fshatit me uniformë si policë,
më priti ke rruga mua dhe më foli greqisht. Më tha mua kalimera, thashun kalimera. E pasaj thashun, po dis qip të folisht ti me mua, thashun do marim dhe merim vesht, tjetër se unë zdi thash greqisht. Unë tha e mora vesht të përgjave, dis qip të unë. E foli qip me mua, e me mori eca me mua, thashun e mora vesht që kur të pashta atje se ti e për andeta. Për andeta nësë në vjen njeri tjetër vec dhe një shqitit, i ikur tha për atjeta, se sistemi komunist nuk kemi rrug, tha në ande. Së kemi rrug dhe asë një rrug për në atë vend, ta po. E morën vesht, ta si sa të pan për ke kafja, unë dolla ta, po të mos u trend, më mori mua, më qojnë kafene, më dhaj një kafe, unë nga mërzia, nga ajo që, ej, i ka, në atë vend, së kthesha me, e dinja që së kthesha, që kushikte për atje, nuk kthesha me. So më qojnë kafe, më dhaj një kafe, më qojnë një shpi pasaj, më dha dreki, edhe erdi pasaj një oficer grek me një ushtar, veturë në morë në ta, në që në repartë ushtarak në Konicë. Konica është Karshi Leskovik. Ajo ishte qyteti më i afërt e të fshatit. Atje ishte lidhja. Për aty pasaj më pyetëm pëse ke iku, që ke iku, jam 2-3 satë. Erdi një Mercedes, ajo Mercedesi më mori, tha ta që do shkosh në Janin. Më të qua në Janin, në Janin më mbajtë në 12 ditë, në Birut. Ishte vendi aty. Dhe kështë trajtoni? Ke policia, no. No, vetëm natën Linja, ditën më mbashin të mbyllur gjën nga ora 4, së më linë të dalë aty në labi që i thonë këta. Aty pasa më nëzirin më 4 që i këshin punëtorët, më nëzirin aty edhe më pyët të ajo ditën e të usin grek, ajo ishte dinë të Shqipë, më folë të mua. Vetëm tha duhet të tregosh të drejtën, pëse ke ikur, mos ke vrarë njëri, mos ke vjedhur, mos ke frike, mos futesh në burke dhe vjen këtu kërkon drejtë, kërkon ndim. Ta ishën, no, jeta ime është kjo. Se këtu është puna. Vla i vrarë, baba i internuar, kam këtë, kam atë, kam lëngë gruan me gjithë mirë, ndava pare se ti. Edhe nga kjo punë jam ndarë, se sistemi komunistë gjithë mund më karanë kokës, ta ishën, kjo është ime. E o, më mori, më mbajti 12 ditë atje, në kretë 12 ditëve të shkoshta në Athinë. Në Athinë më mbajti në atje një muaj gjysë në kampë. Ishte kampë, në keqë trajtim. Ishte kampë refugjatësh? Kampë refugjatësh, politikë. Politikë. So, gjdo sabah, nga tre javë, no, dy javëve të canë, gjdo sabah në beshin pytje, që do folnja unë me atë hetusi në grekë, a ju ishte shqiptarë, folë të shqipë, më pyës të mua, pëse ke ikur, i vi thosha të njëjtë atë mua bete, se shikon të a do ndrosh diqka, apo do shtosh diqka, apo do harosh diqka. Unë të njëjtin si punë historie ja të regojnja, kjo është jetë a ime, kjo është. Edhe më të fundë, si më barua jo, më tha mua, të shita, ke intervist me ministrin e brendshme grekë. A ju tha nuk po Shqipë, unë dhe të folë të me ty Shqipë, të tja për i greqishtë, a ju do folë greqishtë, unë të akte Shqipë. Sa më mori një intervist, më veshën me më lanë kostumë, më veshën mirë, United Nations, Greku, kush në Ipte, në aveshi mirë, më qoj mua, më morin vetur, më qoj në Ministrinë e Brendshme të Greqisë. Me Ministrinë Grekë kemi bërë intervistë. Pyës të thështë, pyës të këta thështë, qërë ka filament në Korqë, ku është reparti ushtarakë, ku është dega e Brendshme, ku janë gjerët e ushtrisë, pse kanë lëvizur, se më 76, si u hoqë, me që baluku, u bënë ndryshimet, repartet ushtarake u mbyllën, u bënë të reja, i kthejnë, i hoqin për aty, bazat e ushtrisë. Më tha mua në një vand të Korçës, është një mal i lartër aty është pika ushtarake e gjithë qarku të Korçës. Janë armët, aty vetëm makinë ushtarake në gjithën, repartet ushtarake. Më tha mua, qarë ka aty? Unë thashë, unë s'kam qenë aty. Unë thashë, ushtrinë e kam bërë në Kstamit, Staranda. Unë se di asë pushken të abunoj të ashtë asëzje. Unë kam qenë unë shtratë është vetëm kazë me vare kam pasër. Unë kam qenë i deklasuar person. Edhe u parë një amititë me dhe. Pyet e tha, qarë do më penesh, ta kjo qarë ndime do më penesh. Thash, unë s'dua asë gjithë jetër për justë është, të më ruani, mos më lini, mos më qoni prapa dje, se po të më qoni atje, thash, më mirë të punoj një ditë, pagoj të punoj tash, që ta pagoj unë fishekon e më vrisni këtu, se sa qkoj atje të më tortorojnë tash. E zutë qesh. Në thërë, ku do në qkosh? Unë thash në Amerikë. Në Amerikë kam thash një dajon e nënës time. A i ka ikur thash qipë 24-shin. Edhe është burplak, ase një ofas më njefë. Po e di se është dajuaj nënës në Amerikë. Po ku është në Amerikë? Embrin bi embrin e ditë është, po se ku është në Amerikë nuk e di. Pastaj mora veshë unë. Se
tha, okay, tha, ne do t'i bëjmë letra ta shkosh në Amerikë. Me qënë se pas ke njerin, a je e pëmrin, do të mundohemi ta gjejmë personin, ta vëmë në gazetë, ta gjejmë njerin që të të bëjë garanti, të të pranoj, të të presë në Amerikë. So, gjë e madhe ishte, si shkojmë pe Athine, në quanë në Lavrio, aty ishte qendra emigracionit, kampi mi madhe, ishin 150 refugjat. Edhe në november 11, në ndorë 11, na erdi viza edhe tiketa për të shkuar në Amerikë. Në aeroport në Kennedy nuk na priti kush, vetëm emigresha njeri që na qovi pe ati aeroplani si zbritëm, na qovi aeroplani për në Kennedy, në Waterbury, në Hartford. Hartford më priste Dajva i nenës, me gjithë Dajovicën, djenë të Dajvës. Dita e parë në Amerikë më ka ndihmuar kisha ortodokse në New York, më ka dërguar $250 çek. Mbas 3-4 muajve, ma tha, bravo të qërë të njip, tha se i ke njarë babës të nëta, i e punëtor, qënke smart, nuk i qënke u thashtë të të tijë do i budal, do të mbaj në shpikin, në thashtë. Edhe fillova punë në fabrikë, mirja $3 gjusë në sahar. Në ndorë 11, ka janari 6, ikavë. Dola zora një lomë me një nga struga nga Macedonia, edhe punojnja, edhe vija, dhe shkojnja e shikë një dajo, që ishte afrët, me kemë, s'kishë asë makinë, asë gjuhë, se di një asë iqë. A i më qënë shkollë mua, tha shkollë, tha në shkollë të mësë gjuhën, për ishte shumë e zorshme për mua, filova unë shkollë, për s'di një asë një farë fjale. A i mësusi, folë të anglisht. Për shumë ata emigrantët që ishën ati ishën për Porto Rico, dini spanisht. Merë që veshë spanisht me dhe, unë s'mesha vishë, unë vetë me një akshu. Si i thonë asaj si def, si memec, kur së di gjunë është shumë zorështë. So, a i më thoshtë e mua, a vashtë, gjdo gjatë do bëhet shkallë pas shkallëve, nuk bëhet në njërë. So, ta shimi kujtojmë fjallët ati mësusi që thoshtë të kërizi, slow, step by step, you're gonna be somebody, but you can't jump 3 steps in the time. So anyway, thashun, vazhdove e dyja 2 weeks, 3 weeks në shkollë, thashun, as, duhet të punoj, thash përgjere. Punoj një atje, desha të punoj edhe natër në një restaurant or something, but ishte shumë zorë, ishte, you know, për ishte, jeta isa ishte me lirë, ishte jeta, vinje ta një drekë, 25 cents e një slice pizza. 49 cents një kokë, ishte qip, ishte shumë lirë ishte atërë. E si u njoftohë me ca shokë përsa imi shqiptarë, a ju premtojë, tha do të gjenjë njëri të martohesh, me kjo se donë që të martohesh. Tha shumë duhet bëj familje, që 29-30 vjeqë. So it's time to set up, it's not time to hanging out like a younger person. So, u njoftohë me shoqen që kam sot, martuam në mars, njëshin, më të edhe të njëshin, mars njëshin, muva peke në rike, shkova në drejtë në New Jersey, shpine gruas në një dhe një javë, pasaj zumbanes, unë edhe gruja, edhe filluam jetën e re. So ajo punon të në fabrikë, mirë të $111 një javët, unë punoja në construction, minja $35 ditën, edhe punoja në natën, lanja enët, pjatat, një restaurant, Italian restaurant, ku që ishë shqiptarë, nga Gjiro Kastra, e kishte atë restorantin, që është Spiro Lena. Punëtori e banë gjdo punë. Puna është ndërë dhe është gjë e madhe. Të lash enët, të lash kazanët, të pastrosh, banjat, të bësh pastrime punëtor. E di kur është puna, punëtori e banë punën edhe ka mundësi të japë vetës atë që benë. Ajo i birja ti, vjenë mua më thotë, bëjkëte, bëjate, bëjkëte, e të shumë, you know what? Thash, jam punëtor, për atë punë që më takon më unë e bëj. Thash, ti kërkon më te për gjera, unë sari do t'i pejtarë, edhe i ka e lash punë në aty, edhe futa ke këshqiptari një Gjirokastrës, lanja e në të aty. Gati të edhe njëshin, jërë më të edhe të dyshin, gati një vjetë e calave e në të kja ju. Po në ditët me shqiptarët punojnë një 5-7 gjërë më 4, construction. Vinja më shpi i lasha, pastrosha, më pesin, do t'isha në restaurant. 5 gjerë më 10, isha 5 orë në restaurant. So,
punoja nga 12-13 orë në ditës, në atë kohë. Edhe, thellë të treqin pasaj e ndava mendin se kur atolli imi erdi këtu në Dallas, edhe unë erdha me gruan këtu e pam Dallasin e më pëlqeu Dallasin. Tha shumë gruas time, let's go, e ne t'ikim Dallas. Unë isha mbështetur mbas familjes të gruas. So, e mora gruan, erdhëm këtu, fillova të punojnë, construction. Ndërtimtari. Ndërtimtari. Punojnë për 7 dolari gjysë për satë në atë kohë. Punojnë framing, brickwork, qërë dite, roofing. E fillovat, nga pak, fillovat të mësoj edhe gjuhën. E fillovat të komunikoj me Amerikanët të mamë si duhet. Po këtu, këtu në Amerikë ishtë tjetër jetesa. Especially këtu, në Dallas ishte tjetër aksent. Neve kishim aksentin emigrant, aksentin e Evropës. Këtu e aksenti i këtyre, especially Texas people, e kishin heavy aksent. Unë se mire do të veshë qërthojshtë e ajë. I them gruas unë thashtë në të marëm qupën dhe i këshkojmë në gjezi prapë. Ka punë, edhe vërtet kishte punë. E mora qupën, 2 mushe, 3 mushe sa kështë lindur, gruan, shkova aty, zurova nesë, fillova të punoj. Aty sa vajta kërsiste telefoni. E linja gruan në shpijë dhe ngrinte telefonin, se kishte punë. E erdhan në Dallas e shita shpina atje, kisha 65.000 dolar në bankit. Tash i thash gruas, shkojmë atje dhe i hymë një pizzerie, bëjmë një pizzerie si vëllezhët e tunjë, ata kishin Alfredo's Pizza në Midway, në Trinity Mills, edhe kishin dy vëllezërin ata, kishin pizzerin, kishte punë. So erdha dhe unë këtu, construction, ande e këte gjësa gjeta vend, punojnë construction. Puna ime ishte ndërtim. Puna e restorantit unë se dhja nga zirë, brumi. So më nëllë të treshin, vendosa të hapë dyqan, pa e ditur restaurant business. Pre nga kjo ideja me hynë një italian restaurant? Ideja ishte kjo e imja, se puna e construction ishte punë e lodhshme. Nuk ke shumë orë, po është punë fizike, tajrin, e lodhshme. So, restoranti ke shumë orë, po nuk ke punë fizike të lodhesh. Edhe i shikoj gjithë shokët, gjithë që njofën të shqiptarë, gjithë me pizzeria, gjithë me... E të shumë, do bedhe unë si gjithë tjere do hynë pizzeri. So, e hapa pizzerin e pare, hapa në gardhan, një vjetë ati, 10 mojë, nuk shkonte, hupa gjithë do pare. So, i thonë, kësmeti e hupa gjithë, pare t'i futa atje, për 10 mojë fillova këtu nga iqi. Fillova këtu me pare borç, me lavlaj kunati im, me la 15.000, edhe një 25 i kisha 1.000, fillova të ndërtoj këtu, e hapa, e mora. So, fillova këtu 5.000 javë në parë, edhe ka qenë shumë funny, se unë ndërtojnja dyqanin, njëzit shikoshin ke pëngjerja, kamin sun, nix pizza në pasta. So njerëz e shikoshin kamin sun, e shikoshin mua ati punoj një vinja ploqka të ke country edhe. Kur fillova të hapë dyqanin, e fillova të bëj pizza, e prish një brumin, erdi njerë i tha, you cut the dotha like you cut the tile. Unë grej kokën dhe shumë, what are you talking about tash? Po ja, tha unë të pashtë ashtu, couple weeks ago, tha, vinje ploqka, tha, i prish një ploqka, i ngjit një ploqka, të shita po pret brumin, i thash në shqiptarët jemi universal, thash, ne nga të dalë puna e bëjmë, thash, në gjitha, neve nuk i themi jo. Edhe vërteta është e vërteta se njeriu që donë të punoj, edhe donë të përparoj, do punoj, qartë të dalë. So, në vitin 93 e hape këtë restoran? 95 e hape. A, 95? 93, gjemë 95, kam punua në tërtim, construction. 95 e gjeta këtë në një anartë në atë pesë që i bëra letrat, më lanja 2 muaj, 3 muaj dhe lori të regulloj, së një anartë e mora unë lisin, në prill 11 të 95 e hapa për biznis. So, i pregatita dyqanin e bëra gati, e bëra grand opening, me 11 prill e hapa dyqanin. Mohalli ka qenë shumë i madhë për Shqiptari, për Shqiptarinë. Unë ika nga Shqipëria, ika nga sistemi komunist, nga Vojtjet, nuk e dinja, e dinja Amerikën si Amerikë, si e mendonja unë. Edhe bleva një radion më 82-shin, ka marrë një radion që folte, që e zinte Evropën. Edhe e dëgjonja radio Tiranën në përmjet Anglisë. Gjdo natë, sa dhe gruja ime më thë, për të kure këtë dash ka Shqipërin të, cesë në jenë Shqipëri. Unë menjen e kisha në Shqipëri, skur, gjithmonë që babën aty, lezërit aty, gjithë të afrëmit në Shqipëri. E dëgjojnë radio Tiranën, gjithmonë, natë për natë.
komunikove gjatë këtyre vjetëve, kishe mundësi me bë telefon, me shkru letër? No, no komunikim, letër shkrojta, apo më ktheshe prap letra. Shkrojta letër motrës time dhe i dërgova i palë sandale, e ca tura leshi, bleva këtu, se e punon të leshin, në qorape, gjera motrës. Si që moti, ta se kohë, i dërgova edhe edhi baksa prapë. Edhi baksa dhe tha, të këtila baksa, këtë, Shqipëria s'ka nevojë. Me erdi prap baksa. Nuk ishe shkuar motrës. Asë një farë komunikimi s'kisha unë, pëm 81-shin, 80-ën, gjerë më 91-shin, në 90-ën u hapën, 90-ën fillova të komunikoj me telefon. Ku shkove për herë të parë në Shqipëri? Për herë të parë kam shkuar në 91-shin në mars, në februarit të 91-shin, shkova pa lejë, pa vizë. Në Shkurt? Në Shkurt, ja. Unë isha në Shkurt edhe mora, vizën e mora në Tiranë, kur zbrita, më fukarallak, më keq. Ishin rënë ato banesat në Tiranë, ishin prishë ato fasata, ato suvajat, ishin prishur. Kiste, a me dukshe një fukarallak i matë në atë kohë, se ishte Italia i qënë të tanti, sirë të bukë. Italia, ku zbrita unë me Zvicrën, aeroplanën e Zvicrës, zbrita në Tiranë, zbres për këshkallët atje, hapë, e thashe, vendi jonë. Zbrita poshtë këshkallët, ati ishin dy oficerat të repartit të ushtrisë, edhe më pan pashaportën mua, më thanë mua, për ti vizën ku e ke, për ta marrë këtu të vizën. Ja, tha, ja, sa vjetë ke që ke i këtu? 10 vjetë. E ne, se baritëm peke aeroplani, gjithë ke hymë në aeroport, në Rinas, zbritëm ati, u futë në rallë gjitha i grupi gjetos, i ati shqiptarit, edhe në basa ti edhe unë. Më tha mua i të ke sporteli ati kër e mori pashaportën. Më tha mua ti s'ke vizë. Më tha shumë s'kam vizë, bëjë unë e gjoha, dhe që e kërra në isajnë që tha mund vizë, dhe njeri ta marë vizën këtu në aeroport. Po, ku të shkosht ati ke, po kam familje, dhe sa vjetë që ke ikur? Se e shukon pashaportën të shqiptarë, po amerikane, po. Tha shumë kam ikur në 10-ën. Zutë qesh, ua, në kërët 10 vjetëve, dhe këthe e s'ta me guzim të matë, s'ke frikë, dhe se. Unë s'kam frikë se unë e gjojnë në radionin për natë tash, po atë natë e gjojnë më me vëmendje kur thaj Kurani Sajtë se shdo njeri mund të këtheje dhe të marrë vizën në aeroport. Djalin e takova në, ja, në basë në një 10 ditve, e morën vesh në Erseke dhe vajtën në Erseke me morja e vetura e kryetarit të kooperativës, e i shoferi me morin veturë, me qojë atje 10 vjetë, ishte gjë e madhe, e takova djalin më shua. Edhe ndenja në fshatë, ishte në kohën kër e hodhën busti në Enverit, më shkurt 20 mars, sa ishte, shkurt ishte, ishte ca, sa ishte, se mbaj mend, ishte kohë e vështirë, kohë e dimrit, edhe isha, unë isha në fshatë, po e shikojnë në televizor, kër e hipte televizorit, kër e rëzuan bustin edhe prishën sistemin komunist. Një muaj ndenja në Shqipëri, 4 mars erdha në Amerikë, edhe pasa kisha marveshje me vlajnë, atëm në novembr, në nëndorë, something me lemrona e vlajnë, thotë mo, po të kesh mundësi të vishtë a shofës e njerë babën, se baba ishte të keqërë. Edhe mora rrugën prapë, unë isa, ishte të dimbër, vajta e arriva babën, 5 ditë dhejnë me mua, edhe diqë. Sa më pak e dera, thasë, ku e ke nusëm, po theshë nusëm, ku e da si e për janë, kondita të vështira, përse dy vajzat vogle e kisha unë këtu. Herë në parë nuk i besoje se jam unë apo si jam. Rinte e ngritë e kokë në më shifte e kështë më atështë. Së më besoje se e ti, roftëra mishalia ta që të datë vishë. Ma ti ishte përra mishalin zmija dhe të shumë, po roftë është predekulari. A ju vajti në Shqipëri, thashu takua dhe i tha hape rrugë dhe se s'ka rrugë zhjide. Pe atje kemi thashë gjithë të mirë. Ma të them të drejten, unë jam shumë i knaqër. Jam shumë i knaqër, thonë këta Amerikanë, I'm too happy. Se erdha këtu në këtë vend të lirë, edhe punova, djersita, edhe po punoj, edhe kam përparuar gjë këtu ku jam. Vetëm me punë e me djers. Si thash përpara, vjedhja e ka, nuk është gjë e mirë, ato edukatat e babajt si haroj është njerë. Se kam punuar me djers, edhe kam përparuar gjë këtu ku jam, me kaqë biznis e jam shumë happy. E ndërës Amerikane e kam realizuar, edhe erdha për better life, kur thonë këta, edhe e vërtet e kam jetesën e kam. E kam siguruar, dy vajzat i martova me shqiptarë, të madhe në rrash është nga Kosova, nga Prishtina, edhe dyta e gjeti vetë burin edhe ajo nga Struga, është i dindur në Amerikë, i erdhur i ati emigrantë si neve.
Po, Maqedonia ishte emigrant politik, po ka erdhur në kohën edhe një fesha me ata, që me kohë. Neve jemi shqiptarë, kemi bërë Ramazanin, kemi bërë Bajramin, i kemi ritur me tradita shqiptare, e din që është Shqiptaria. Po, do mundohemi që t'ja futëm traditën, t'i themi se jemi pe këti vendi. Edhe më 2002-shin i mora unë qupat ishtë në Vogla, ishtë në 12-13, i qova në vend lindje, i qova në Miras. Ndejim 3-4 ditë në Miras, i thash, ky është vend lindja im, këtu jam rritur unë, këtu më karen koka, këtu e kam par jetën që kam erën në këtë dynja, kam jetuar këtu. Edhe tash edhe fëmijit e fëmive, po t'i folë Shqip edhe marën vesh aje qupka që kam në aje Vogla në Nugjezi, aje thot, baba, jam shqiptare. Ua, jeta, da zë mere ku jeton në Amerikë, në Shqipëri, jeta ka për pjeta edhe tatë pjeta. Do t'i themë gjithë shqiptaris edhe gjithë vlezris, ku janë e kus janë, jeta është një trëndafil, një lule e bukuris. Po njeri ju duhet t'a kuptoj, se edhe duhet të përpiqet t'a shikoj rrugën e jetesës ku del jetesa më mirë. Së unë për e sapin tim dola edhe mora rrugën e vështirë, po Zoti është i madhë, i hapi rrugë të gjitha, ma dha jetesën edhe ati që desha unë, që shpresonja unë të pej, ma dha të mamë si duhet. Më ka dhe në shëndetin, më ka dhe në biznisin, më ka dhe në trurin, më ka dhe në të gjitha të mirët, Zoti me të madhë vetë. Më ka dhe në të gjitha, edhe jam very happy.